Rudina Dembacaj ka bërë një bisedë virtuale me ndjekësit në rrjetet sociale ku ka treguar se është dënuar të ri shtrirë. Ndjekësit kanë nisur menjëherë nga pyetjet, madje njëri prej tyre ka shkuar deri atje sa i ka shkuar, rrezik shtatzanie. Mirë por Rudina ka sqaruar se ka një tjetër problem. Jo nuk kam rrezik shtatzanie, kam muskulin që prek nervin shqatik dhe nuk e cdot, ka treguar moderatorja.